Për të dytën ditë me radhë ka vazhduar dëshmin e ti në dhomat e specializuara gazetari Halil Berisha. Në cilësin e dëshmitarit, a i ka të reguar pse vendosën ta publikojnë një pjesë të dokumenteve e ku paracitëshin korespondencat dhe komunikimeve në dërmje gjykatës speciale dhe prokurorisë në Serbi. Kronika tutje siel detajet. Me një rëthim tretësisht personal dhe me emocione, gazetari Halil Berisha i cili po dëshmo në gjykatën speciale, vendosi të përgjigjet disa prej pyetjeve të avokatit të Jusni Gucatit. Mbrojtja jo u interesua për arsyet pse Berisha sa ishte gazetar në Infokus, kishte vendosur të publikon të një pjesë të dokumenteve që ishin dorzuar në zyrat e OVL UQKS vitin e kaluar. Në disa prej këtyre dokumenteve, përmende edhe fakti që ishin kërkuar dëshmi kundër Adem Jasharit dhe udheqësve tjirë të uqekës. Unë si një gjashtë vjeqarë jam detiru me hecë në dhejnë Shqipëri, pa bukë, pa ujë, edhe forësat sërbe kanë vendosë edhe trupat vdeku në rrugë, ko unë si një fmi 5 vjeqarë, 6 vjeqarë është dhe ishtë me kaluna për ta. Të më thonë, kjo është një temë ndishme për neve, është një temë që shtjelohë gjithë Edhe për këtë arsye, kjo ka pasni ë kemi menduar se kjo ka e, interes interes për publikun me raportu për këtë çështje. Pse i publikuat këto dokumente kur përmendej Adem Jashari, Sami Lushhtaku dhe udhëheqësit e tjerë të UÇK-s? Pas një herë nuk është përmend që po kërkohen prova për heroin e Kosovës Adem Jashari. Edhe kur kemi pa këto në këto dokumente. Kjo me siguri që ka qeni interesi publiku që me dit, pasi që Adem Jasharin atë kohë ka qeni vrarë prej forësavë serbe edhe që besoj që qytetartë e Kosovës kishin pri që më mbledhë prova për ata që e kanë vrarë Adem Jasharin, ju për Adem Jasharin. Gazetari Berisha që i kishte përcjel konferencat e OVL UQK-s një vit më par, konfirmoj se në dokumente kishte korespondenca që dëshmonin bashkëpunimin e prokuroris në Hagë me Serbinë. Qka kishte brenda atyre materialeve dhe ishin konfidenciale? Një gjë t'il, të këto korespondenca nuk ka shkru që është konfidenciale. Edhe përdesa nuk ka shkru që është konfidenciale të një pjesë t'yne kemi raportu për to edhe ka qenë interesi publikut me ditë se çka ka në dokumente, ato dokumente edhe se për çka po bëhet fjalë. Halil Berisha është dëshmitari dytë në rastin dhe Jusni glucatit e Nasim Haradinajt, por i cili është dytyruar të dëshmoj pa vullnetin e ti.